Vajza, vajza ishte, është greke, Edmond? Identiteti i vajzës dhe të prindërve mbahet i fshehtë, por nuk përjashtohet mundësia që ata të jenë shqiptar. A nuk përjashtohet mundësia që të jenë edhe shqiptar? E kuptoj, për shkak edhe të komunitetit. Të të bëj një pyetje për djalin 18 vjeçar, jetonte me familjen, jetonte vetëm. Dua për ta kuptuar pak sa liri ka patur ai për të vepruar në atë zonë. Djali ka jetuar me familjen, jeton prej vitesh në Greqi. Nëse mund ta lidhim me lirinë në zonë, do të kemi parasysh që Komiteti Shqiptar në Greqi është një komitet i madh, është një komitet i cili vjen nga një shoqëri, si dim shumë mirë, të izoluar totalisht, e cila erdhi në Greqi, punoi dhe prindrit e tyre është dashur të punojnë 24/24. Qartë. Nëse mund ta themi kështu, kanë bërë 2 punë, 3 punë dhe kjo ka vërtet shumë herë për shkak të shkëputjes së vëmendja në fëmijët, për shkak të nevojave për mbijetesë apo për të rritur fëmijët në mënyrë apo me mundësitë më të mira të mundshme. Dhe shumë herë fëmijët për shkak të ta themi, nuk e di si më ta quajmë, infeksionin që ka rënia sot që duhet të dalë apo siç e kanë shqiptarët që shumë ndërkohë shumë shpejt apo lidhen shumë shpejt me krimin apo janë më të prirë ndaj dhunës apo qartë, janë më të ekspozuar. Janë shumë herë më të ekspozuar për të rënë pre ose për të bërë pjesë. Janë më delikat, sepse janë më të pambrojtur, më të pambrojtur apo më të pa më vulnerabël. Edukuar ashtu si duhet për shkak më vulnerabël ndaj fenomene negative. Edmond, në cilën dhe në cilën zonë, nëse mund të pyesim të Athinës ka ndodhur? Se u gjet në Monja. Në është në zonën e Kolonos, që është shumë afërmuar në zonë ku ka një është ta themi, ka ndodhur edhe pak herë një vit më parë ka ndodhur një ngjarje ngjashme shumë tronditëse dhe ajo, ku një ishte një shtetas grek, një familje shqiptare, fëmijët e cive ishin të mbitur i sa themi i përdorte për gjesa spak të këndshme të rritë shoqërinë greke edhe një njerëz që ishte i përfshirë në politikë në Kolonov, shumë afër Athinës, një lagje që ka një shifër shumë të lartë të shtetasve shqiptar, dhe fatkeqësisht shumë herë pa një zonë që ka një kriminalitet shumë të lartë për vetë faktin sepse është ta themi e niveli dobët për mënyrë ekonomike apo mund ta themi që është një zonë e izoluar ku komuniteti shqiptar nuk është shumë integruar me komunitetin grek. Kjo zona për cilën po flasim që është shumë afër Omonias. Është një zonë që njihet si zonë komunitet shqiptarësh. Përgjithsisht Athina është një vend shumë delikat lidhur me fenomenin kriminalistik, autoritetet policore greke kanë të pamundur thojse të kontrollojnë gjithë territorin apo mungesa inexistente apo mungesa totale e shtetit grek e institucioneve që mund të merren rehabilitimin apo mund të jenë më para qytetarit, mund të ndihmojnë më shumë qytetarin, ka bërë që në këtë zonë, jo vetëm në Athinë, por edhe në shumë zona tjera rreth, siç është Kolonaki, Kolono, Omonia, Kipseli, Egalo, Kisarini, Pirea, dhe shumë zonë tjera që janë më vulnerabje, më delikate ndaj fenomenit krimit. E kuptoj. Sot që flasim, djali është i arrestuar, a do të kur pritet që dalë ai përpara dhe të marrë një mas? Djali është ndaluar, do para qitet të ditë në vijim para të sisë dhe prokurisë dhe do të merë masat të ti dhe do të gjekit vazhdoj rruga e drejtësisë për të arritur në dënimin përfundimtar. Nëse do dënohet, do të rehabilitohet apo por normalisht për disa 18 vjeç ai do të vojë dënimin sipas ligjit nëse ai do të shpallet fajtor.